Përshëndetje të nderuar teleshikues, sot jemi me një përfaqësuese të rinisë Dezen OKB. Jemi me zonjushën Vlora Makolli. Përshëndetje Vlora, si ndihesh? Përshëndetje Klea, unë ndihem mirë. Jo, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Faleminderit që pranuat ftesën dhe erdhët tonë Alpse. Faleminderit që më ftoni. Faleminderit juve. Pa humbur kohë doja t'ju bëja një pyetje, duke filluar me jetën tuaj. Si keni ardhur në Suedi? A keni lindur, ndoshta familja juaj, mund të flisi pak më tepër? Familja jam ka në Suedi në vitin 1991, për arsye politike, si që edhe familje tjera që kanë imigru në shtetet tjera të botës. Jam rritur këto dhe... Keni vazhduar jetën si të gjithë shqiptarët? Po, këtu. Na flisi më tepër për angazhimet tuaja, për studimet. Gjithashtu në dim që keni dhe një angazhim tjetër social, më së fundmi keni marrë një status, por ta filloj me radhë. Si nisi gjithë kjo? Çfarë angazhime keni, studime tuaja? Angazhimi i parë ka qenë kur jam kanë në shkollë fillore dhe u zgjedha si kujdestare e ambientit për fizikë dhe psiqike. Kështu që unë kam qenë si ndërmjetësues mes studentave ose nxënësit në shkollë fillore, po, dhe pedagogët. Dhe mandej ja nisa në shkollë të mesme, ku zgjodha drejtimin shkenca shoqërore. Dhe këto u interesova për lamin e barazis gjinor. Dhe unë hina me një projekt që u iniciu nga qyteti i Malmës ose komuna ku ju jetos? Po, ku unë jetoj. Dhe këto angazhova me një projekt ku qëllimi u kanë që një vend parkingu mu ba ose mu ndërtu si një meeting place që shtiret anglisht ose një vend ku rinia mund të takohen dhe të argëtohen. Qëllimi u kanë mi inkludu rinin suedeze në procese. Kryesisht femrat? Po, kryesisht femrat në këtë projekt, për arsye se vendet publike në Suedi dhe besoj në gjithë botën janë dominume nga meshkujve. Po, një shembul është fushat e futbolit. 80% ata prej atyneve që janë aktiv në, në këto fusha janë meshkuj. Dhe përmes kësaj projekti na dojmë të punojmë më shumë që femnat dhe vajz, ose vajzat me qenë ma aktiv. Dhe t'jenë të barabartë me meshkuj. Po. Ky projekt pati një sukses? Po. Si ishte zhvillimi ti, bëtë një hapje, një hyrje? Po, zhvillimi ti ka qenë që bashkë me arkitekt dhe punëtor të komunës, kemi pas dialog se si dojmë na të zhvillohem kjo vend. Për shembul, kena pas propozime që dojmë pas ma shumë vende kulturore. Dhe një dër propozimet ka qenë me pas një skenë në këtë vend, për arsye se kemi ndi që ka ma shumë fushat futbolit ku rrinë ma shumë meshkoj se sa fremra. Edhe për atë arsye kena dashtë mi dhëmë prioritet kulturës në Suedi, ose në qatë vend ku kemi jetojnë ana. Prioritetu ka në kultura dhe rezultati ka qenë që kena dhënë më shumë prioritet funksioneve të kulturës. Për shembul një sken, kena boksa muzikore, po, dhe... Shumë pjesë të tjera ku njerëzit mund të argëtohen. Po. Do me thënë e gjithë idea për të marrë pjesë dhe për të fituar të status që ju e keni, ka njësur që në... Po, ka njësur këto dhe ka të bëj shumë me angazhimin tem tash në OKB, për arsye se në OKB kena me vlerësu the global goals që shtiren, sepse unë jam reprezentuese në High Level Political Forum, dhe këto ka të bëj, ose këto kena me këqyrë se si janë implementu këto gola. Se si janë zhvilluar këto? Po, në Suedi. Ose, do me thonë, delegatët tjeret kanë me vlerësu në vendet e tyre, po.
Dhe në këtë forum do të diskutojmë për këto golla dhe angazhimi im në në proceset urbane, për shembull, ku unë kom punu me këto golla, për shembull, kemi gollen për barazin gjinor, por ka dhe golla tjera grën për institucione, për institucione transparente dhe të inkluduse. Ka golla, është golla 17 që fol për global partnership, për se si mundëm të krijojmë projekte ku palë të ndryshëm, për shembull prej sektorit privat, prej sektorit publik, dhe sektorit të ndryshme, për me ban një ndryshim në komunitet ose në shoqërinë tonë, dhe për me arrit ato golla që i kemi në high level political goals. Si kurse të vendosura për t'i caktuar dhe për t'i bërë? Po. Do me thënë ju të gjitha i mbikëqyrni? Po, si vjetë, në fakt, kena mi në bikëqyrë vetëm disa prej aty në gollave, për arsye se gjdo vit kena mi prioritet në gollat ndryshme. Ndryshme. Dhe këtë vit kena prioritet gollat që janë në lamin e qëndrushmërisë sociale. Dhe këto është, si që ceka dhe maherët, barazia gjinore, por edhe golla e 16 që ka të bëjë me institucionet inkluduse, por edhe një gol tjetër që është për climate action që ka të bëjë me ngrojen globale. Ngrojen globale, po, dhe po, dhe si çish mundem mi organizu për ta ulur avantazhin e ngrojes globale. Ashtu. Një pjesë tjetër që unë doja ta bashkëbisedonim ishte për pjesën mediatike. Për gazeta, televizionet, sepse nga bisedat të më parshme, unë di shumë që unë nuk jeni shumë e përfshirë në botën e televizionit edhe në pjesën e gazetarisë, që ju ja provoni shumë intervistat. Po. Si ka qenë marrëdhënia juaj me lajmet që janë publikuar për ju? Në fillim jam ndi, si që thash edhe ma herët, ose kur kena full privatsisht, ke që jam ndi e pak e para haqme, se jam se suprizu ndaj gjithë atë vëmendje që ma ka dhënë mediat shqiptare, për arsye se nuk e di, nuk kam qenë shumë në vëmendje që është pashën më heret në media shqiptare, por... Qa mendimi kam patur? Kam patur mendim pozitiv, të kanë shkojtur pozitivisht që të mbështesin? Jam surprizun dhe i gjithë ato mesaje dhe ndarje të... E postimeve në rjetës socialeve. Po. Kuptoj. Por shqiptarët atë kanë mbështetur? Në fakt, po, shumë shqiptarë prej gjitha anët botës më kanë mbështetur dhe më kanë dërguar mesajët ndryshme. Edhe kjo më ka surprizur shumë për arsye se... Nuk e keni pritur. Nuk e kom pritur, po. Po, edhe më ka pëlqyr shumë që, do me thonë, ka njerës në gjitha anët të botës që... Që bëhen bashkë kur bëhet fjalla për një shqiptarë. Po. Me pak fjallë. Në lidhje me marrëdhënien tuaj dhe të familjes tuaj, duke qenë se keni shumë angazhime momentalisht me statusin që keni fituar, si ka qenë marrëdhënia juaj? Mbështetja e tyre ndaj punës tuaj momentalisht? Kam shumë mbështetje prej familjes tem, dhe normalisht që kjo punë dhe angazhimin që i kom pasur në krejt projektet që i kena iniciuar me palë të ndryshëm, më ka kërku shumë kohë dhe pashtu energji. Për shembul, kom pas shumë herë që më ka duft me udhëtu shumë në për qytete dhe shtetit tjera, dhe kjo bënd që koha është prioritet dikun tjetër dhe jo të familja. Por, one i dha shumë rëndësi familjes dhe mundohem të krijoj një balans me familjen dhe karjerën, se unë besoj që ajo është primarja për një jetë ma, do me thonë, ma harmonike. Së fund një fejuar? Po. Si po shkonë marrëdhënia juaj? Ka disa ditë që jam fejuar dhe shkonë shumë mirë, ashtu si që thashe dhe ma herët, babaj jem dhe i fejuar janë shumë mbështet në karjerën time dhe rrugëtimin tim dhe besoj që kanë me qenë edhe në të ardhmen. Me që folën pak edhe e ce këtë pak të ardhme në tuaj, ku e shikoni vetën pas disa vitesh, ndoshta
planet e tua për të ardhmen? Me që ndjeni plotësuar dhe në një farë mënyre, keni një familje të shëndetshme, një karrierë që po ecë mirë. Ku e shikoni veten? Unë jam studente e juridikut në fakultetin e Lundit, kështu që më besoj që du me punu në diçka me du me thonë lamin e juridikut. Sepse unë menoj që ndryshimi ma i mirë në një shoqëri është përmes ligjit, dhe kjo është baza e një shtetit. Kështu që puna jam do të jetë në lamin e juridikut, por kam qef me qenë apet qytetare angazhuar në projekte ndryshëm, për arsye se unë menoj që kjo është e vetmja mënyrë se për me ndryshu diçka. Se si të integrohesh në një gjë që ju e pëlqeni? Po, me ndryshu diçka për më të mirë, për një qytet ose një shoqëri më të mirë. Vlora, do doja një këshill së fundmi për të rinjt shqiptarë këtu në Suedi, ndoshta dhe shqiptarët e Shqipërisë dhe kudo nëpër botë, nëpër glob. Çfarë këshille do jepni ti ju? Nga statusi që keni, gjithashtu dhe si shqiptare. Këshilla jam për rinin shqiptare në Suedi është mi shfrytëzu mundësi që i kena për shkollimin, për arsye se unë mendoj që jo vetëm që shkollimin në Suedi është shumë i lartë, ka vlerë të naltë, dhe me thonë, në krasi me shtetet tjera në botë, por pashto që unë mendoj që shkollimi dhe dituria është një mënyrë se si mund, një mënyrë për me pas pushtet në shoqërinë tonë. Në gjdo fushë të jetës. Po. Këshilli jem për rinin shqiptare ku do që janë, është që më organizu në loj ndryshëm, ose në organizata, shoqata, ose njëra ndryshme. Prioriteti jem më kanë më organizu për barazin gjinor, për arsye se kum pa që ka dalime mes femrave dhe meshkive. Por ka pytje tjera, ose lamije tjera, ku mundemi në me ba një ndryshim. Ndoshta është në punësimin e të rinjve, ose për... Në paga që ata marrë, në rrogat e tyre. Ashtu, ose mund të ketë për ngroje globale. Për klimën, për gjithë shka që në rrethon, me pak fjallë. Kështu që organizimi është mënyra se si mundemi ne me ndryshu shoqërinë tonë. Është primari për çdo ndryshim, besoj. Dhe së fundmi, pyetjen që ne ja drejtojmë çdo të ftuari është mendimi yt për Alpsa. Unë ju përgëzoj për punën që e bëni dhe si televizioni i parë shqiptar në Suedi, besoj që mundemi organizu të rinjt përmes kësaj forumi mediatik. Unë mendoj që ka shumë rini si one dhe që ka edhe më të mirë. Do me thamë që bajnë një punë shumë të mirë në gjitha komuna dhe qytetet suedeze, por ashtu edhe në gjithë botën. Shpresoj që kjo kanal ose televizion ti tregoj këto shemboj dhe ti inspiroj tjertë me ba edhe do me thonë punë njëjtë ose edhe matë mirë në botë. Vlora Makolli, unë nuk mbetet që tjetër vërse të uroj suksesa në jetën tuaj, gjithashtu dhe në profesionin tuaj të ri, dhe pse jo të na përfaqësoni të gjithneve shqiptarve dhe njësisht. Faleminderit që marrë pjesë në intervistë dhe aprovova. Faleminderit shumë. Të dashur teleshikues, kjo ishte intervista e radhës, takohemi në intervistën tjetër.